në kushte normale, vetëm dy elemente kimike janë në qendje të lëngët. Ato janë bromi dhe merkuri. 11 elemente të tjerë janë në qendje të gazit, si hidrogeni, oksigeni, azoti dhe klori. Pjesa tjetër elementeve janë në qendje të ngurtë, si hekuri, karboni dhe sulfuri. Zakonisht elementet gjenden në sasi të ndryshme në natyrë. Vetëm oksigeni dhe silici gjenden në një sasi prej 75% në korën e tokës. 24% e korës e tokës është e përbërë nga alumini, hekuri, kalciumi, natriumi, kaliumi dhe magnezi. Kjo do të thotë se 99% e korës e tokës është e përbërë vetëm nga 8 elementi kimike. Të gjitha elementet e mbejtura përbëjnë vetëm 1% të korës e tokës.